Ndarja e beskallaku dhe xhinsi lamërtezaj, Megi Pojani thot se arsye kryesore ka qenë pikërisht kjo. Megi Pojani në podcastin M-Cast me motrat e saj Inën dhe Marcelën me së tjerë është diskutuan dhe një ndër marrëdhëniet më të përfolura të të beskallaku dhe xhinsi lamërtezaj. Moderatori zbulon si dëshohet se shkaki ndarjes së tyre është vërstje e besit ndaj alkoolit dhe si pasojë mos prezenca e tij në familje. Megi thot se dyshja janë ndarë dhe ribashkuar disa herë duke mos i zgjidhur dot problemet. Kam dëgjuar që xhinsila ka patur një dëshirë për të ndarë për një kohë të gjatë. Kam patur shkëputje, di që arsye kryesore ka qenë vërstja e besit ndaj alkoolit dhe e ka bërë të pamundur vazhdimsinë e marrëdhënies së tyre. Ka nisur një problem nga kjo vërsi dhe ka vazhduar me shpresën se kjo gjë do të ndalojë dhe ai do të rehabilitohej dhe do të ishte pranë familjes. Nuk është prezent në përditshmërinë e familjes së tij, ka treguar Pojani. Duke komentuar këngën Mos Mirënjohja të Beskallakut, e cila u përfol si një mesazh ndaj xhensilës, Megi e quajti goditë të ulët nga ana e aktorit, pasi sipas saj e ka bërë me qëllim që xhensila të sulmohet.